ndonjë emër ajo kodra atje? Ne gjuhë popullore i themi këp, kepi i sërpit. Kepi i sërpit. I sërbit. A sërbit, pse Serbia atje është Ah, ngjita? Jugosllavi dhe ka qenë në kohë të hershme. Po Jugosllavia anej e Jugosllavit Sërbi kini thonë. Po dhe anej shqiptarja. Po shqiptar po. Po, po, Eh. ka, po, Po ata na zaptun tokën edhe mandej na ju lam emrat e tyre, a? Edhe hala po i përsërisim, a? A është gabim ata merr mendja? A është gabim me me thonë moj Jo, jo, Sërbit? gabim. Tash duhet me i thonë kepi i shqiptarit, E, sa. i Lirit, i Skenderbeut, ha? Edhe pak makina. ka Po, po, makina. po, po, po. Në 1913 Sërpi ka pushkatu 75 burra këtu 75 burra në Rabdisht. në Raptisht. Po, që kjo, kjo është gjë e saktë, e dim shumë mirë. 75 burra, se këtë ka qenë rrugë kalimi. A rrugë kalimi, kjo rruga ka kalu për Po në- Maqedoni. E, tregim interesant. Po jo, kjo është Sa shtëpi ka? A ka shumë shtëpi? në 80 shtëpi. 80 shtëpi. Jeni kanë emigrona, po Po, shumë kanë hikën nga grupeti, e shumë kanë shku ka Tirana, nga faleminderit shumë. është mali pasur me drunë, me gjëra, E, Kafshë tegra. pjeshkër, Çka ka kafshë tegra? kafshë tegra, ka vitega, ka prodha, derra, rinj, që të po e Çdo kafshë, po. Ka një E tash krejt tha po shkujnë. Faleminderit shumë.